Kur autizmi zgjedh, ai nuk bën diferenca. Janë njerëzit dhe realiteti ata që i krijojnë ato dhe të tjera hendeqe midis botës së jashtme dhe individëve me autizëm. Frymëzuar nga një shkrim, tre të rinj me idenë dhe dëshirën për të ulur sadopak të vërtetën e hidhur të diskriminimit dhe veçimit të fëmijëve me autizëm, kanë realizuar një projekt të titulluar Këpucët e autizmit. Ky projekt konsiston në një ekspozitë me piktura të dy fëmijëve me spektrin autik. Një prej tyre, Elianën, e gjetëm në ambientin e punës, duke shprehur në telajo emocionet e saj me anë të ngjyrave të ftohta. Eliana është 14 vjeç dhe sytë e saj shprehin jo vetëm dashurinë për pikturën, por edhe afrimitetin që ajo tregon me njerëzit. Penela dhe telajo janë objektet e saj të preferuara. Aty ajo mund të shprehë gjithë emocionet dhe dëshirat që mbart. Imo Alika, një prej organizatorëve, na tregon se si ka lindur ky projekt, pse quhet pikërisht Këpucët e autizmit dhe pse ai është kaq i rëndësishëm. Projekti Këpucët e autizmit ka lindur diku rreth tetori 2017. Edhe lindi si një frymëzim, por edhe si një revolt ndaj asaj që unë shija për ditë në punën e përditshme me fëmijët të spektrit autizmit. Titullohet Këpucët e autizmit sepse këpuca është elementi kryesor i projektit. Shifja çdo ditë që këta fëmijë janë shumë të privuar nga ecjet, nga shëtitjet, nga aktivitetet e ndryshme gjithëpërfshirëse. Vazhdimisht janë në familje në tyre, në shtëpinë e tyre me familjarët më të afërt, ose të shoqëruar me terapistët, me fugonin që i çonte te qendra ku merrnin shërbimin dhe aty te ambienti i dhomës ku merrte terapinë me terapistën. Domethënë janë shumë pak njerëz që i shoqërojnë këta fëmijë. Edhe janë shumë të rrallë ata fëmijët me autizëm që bëjnë aktivitete të ndryshme apo kanë një rutinë ndryshe nga kjo, shtëpi, rrugë për terapi, pastaj shtëpi mbrapa. Edhe pas që domethënë nga dita në ditë shifja se si kufizoheshin, edhe më lindi si një lloj revolte. Pse duhet të kufizohen? Edhe ata janë fëmijë, edhe ata kanë dëshirë që të shohin dhe kanë nevojë që të shohin pallatet, të shohin natyrën, të shohin pemët, t'i prekin ato. Për të sfiduar apo për të thyer frikën që kanë pothuajse shumica e familjeve që kanë një fëmijë me autizëm, u mendua të jenë vetë fëmijët ata që do të pikturojnë, pasi kjo gjë u ndjeshëm edhe sjelljet stereotipike të tyre dhe i ndihmon ata të përmirësohen. Ne dim dhe shkencërisht është e provuar që këta fëmijë janë me nevoja të veçanta, apo ata kanë aftësi të jashtëzakonshme kryesisht në aspektin vizual ose domethënë artin pamor, por edhe në muzikë. Edhe pse mos t'i përfshinin dhe mos t'a provonim këtë gjë. Më fumë re që u ulën ndjeshëm ato sjelljet stereotipike të këtyre fëmijëve, si tundja e duarve, stereotipi vokale apo të tilla si këto. Edhe pas një kërkimi të mëtejshëm, pam që kjo ishte vërtetuar edhe shkencërisht që arti ndikon në mënyrë pozitive te menaxhimi i sjelljeve të këtyre. E gjithë ideja e këtij projekti ishte që të përcjellim një mesazh shumë të fortë, të përcjellim mesazhin që ata munden, ata nuk kanë vetëm nevojë për terapi. Ata kanë nevojë për të bërë shumë gjëra të tjera, shumë më shumë se kaq, ata munden ta bëjnë këtë gjë, ata janë të denjë për të përfshirë në aktivitete të tilla artistike. Qëllimi i këtij projekti, përveç se sensibilizues, ishte edhe të ndihmojë sadopak familjet e fëmijëve të cilët kanë pikturuar. Pikturat e kësaj ekspozite janë në shitje dhe paratë të shkojnë për fëmijët dhe prindrit e tyre, pasi lehtësirat financiare që ata kanë janë shumë të pakta dhe të pamjaftueshme. Qëllimi i projektit ishte që të zhvendosnim vëmendjen nga nevoja që këta fëmijë kanë për ditë për të bërë terapi. Ta zhvendosnim në nevojën që familjet kanë për të ndihmuar financiarisht, sepse familjet paguajnë çdo ditë për terapinë e fëmijëve të tyre dhe është e kushtueshme për ta. Prandaj menduam që pikturat ishin në shitje. Duke u konsultuar me piktorin, vendosëm normalisht një çmim simbolik. Është diçka simbolike, ama tregon dhe vendos vëmendjen këtu, te vështirësitë që prindërit hasin çdo ditë, te nevoja që ata kanë për të ndihmuar, sepse ndihma financiare që ata marrin është shumë e pakët. Kuratori dhe ideatori i ekspozitës, Ibraldo Alira, na tregon se ai ka punuar edhe më parë me të tjerë fëmijë, dhe ndaj qëllimi i tij nuk është vetëm bërja një ekspozite, por edhe dhënia një profesioni për këta fëmijë, i cili do të shërbejë atyre për shumë vite. Kam punuar edhe vite më para me fëmijë me trajta të ndryshme, me probleme të tjera, si dhe jashtë vendit, jo vetëm në Shqipëri. Dhe kam kuptuar që është diçka ndryshe, u vi në shërbim shpesh këtyre fëmijëve dhe realisht unë doja që të arrija diçka më shumë, jo vetëm
aplikimin e një projekti ose t'i fusin fëmijët në rrugën e artit. Doja që për këta të ishte edhe një, le të themi, një angazhim më tej terapisë, të ishte diçka me vite. Pra doja t'ja jepja një farë mënyrë si një profesion që këta fëmijë përveç terapisë, siç mendojmë ne themi që nuk do arrin dot, do jenë të kufizuar në fusha të ndryshme të jetës, po siç e dim arti nuk ka kufi. Dhe nismja ime reale është që të arrit t'i fus ta fëmijë në një profesion, le ta quajmë si profesion, pra me terapinë e artit, pra jo vetëm është thjesht terapi, sepse siç e dim terapia e artit ka vite që aplikohet, po dua ta tejkaloj shprehjen terapia e artit, pra duke futur element profesional si bojrat e vajt, telajot, kuptohet me fëmijët e tjerë që marrin pjesë në terapinë e artit në qendër. Fillimisht filloj me akuarelet, me letra, me skica, ndërsa me fëmijët e projektit kemi shumë kohë që kemi filluar këtë proces dhe kemi të kaluar disa faza, pra kemi kaluar në telajo, në vaj, sepse siç e dim dhe për ne është çik e vështirë marrëdhënia me penelin, me bojrat. Ibraldo tregon se puna e kryer me fëmijët përveç se e bukur ka avancuar dhe tashmë fëmijët dhe sidomos Eliana është e para që shkon menjëherë drejt penelave dhe pikturës. Me punën që kemi bërë, ata e kanë të kaluar këtë fazë. Dhe ja, siç e shihni, Eliana vazhdon, punon vetë, i një bojrat, një procesin që do kaloj një peneli me vaj, pastaj do marri bojën. Unë këtë e quaj arritje. Pra, ajo vinë në qendër, sa shikon që jam unë në qendër e kupton që ka orën e pikturës, i merr vetë materialet dhe fillon procesin e saj. Kuptohet ndihma ime është gjithmonë prezente, pasi duam të arrim diçka jo thjesht le të themi një pikturë abstrakte, vetëm ndjesinë e tyre, por dhe të paraqisim një imazh sado real. Secili prej tyre jep edhe në pikturë ndjesinë e tij. Për shembull, vajza ka një ftohtësi të veçantë në pikturat e saj, është e prirur drejt ngjyrave të ftohta. Kaline Zaka, terapisja e Elianës, shpreh nevojën që institucionet duhet të tregojnë një kujdes të veçantë për këta fëmijë dhe ne si shoqëri duhet të jemi më gjithëpërfshirës. Ajo që ne duhet përcjellim nga gjithë kjo gjë është që autizmi nuk është ngjitës. Dhe duam që këtë gjë ta kuptojnë dhe ta dëgjojnë të gjithë të tjerët. Deri më sot fëmijët me autizëm janë parë si fëmijë me nevoja të veçanta dhe fëmijë me aftësi të caktuara. Por asnjëherë nuk janë parë si fëmijë që munden të bëjnë diçka dhe kanë aftësi të caktuara. Eliana, vajza konkrete, është 14 vjeç dhe ka vetëm një vit që këtë vit ka filluar shkollën, që shkon në shkollë, sepse deri vitet e mëparshme nuk është pranuar në shkollë. Për shkak të paaftësive dhe për shkak të vështirësive që ajo ka. Dhe kjo gjë është shumë e rëndësishme që të fillojë shoqëria të arrijë të kuptojë që këta fëmijë kanë të gjithë të drejtat e tjera, sepse të kesh një shkollim është një drejtë kryesore e fëmijëve. Dhe Elianës personalisht i është kufizuar kjo liri dhe është eliminuar, duke mos e lënë të shkojë në shkollë. Dhe tani 14 vjeç normalisht se ka shumë të vështirë të përshtatet me shkollën dhe kjo e bën akoma më keq nga gjendja emocionale. Është shumë e rëndësishme që të gjithë ne të arrijmë të kuptojmë që këta fëmijë kanë nevojë për shoqëri, kanë nevojë të dalin, duhet të kuptojmë luftën e prindërve që bëjnë çdo ditë. Mama e Elianës konkretisht është detyruar të lëri punën sepse Eliana nuk shkonte në shkollë. Që do thotë është e nevojshme 24 orë në 24 të jetë në kujdesin e Elianës. Dhe nuk duam që kjo gjë të bëhet më, duam që shoqëria të fillojë të kuptojë që këta fëmijë kanë nevojë për gjithë ne, këta fëmijë janë njësoj si të gjithë ne, këta fëmijë mund të luajnë, mund të pikturojnë, mund të shkojnë në shkollë, ndoshta nuk marrin të bëjnë, nuk kanë një logjikë matematikore të zgjidhin probleme të ndryshme, por këta fëmijë mund të mësojnë, mund të mësojnë shkronjat, mund të mësojnë numrat, Eliana mund të identifikojë numrat dhe shkronjat. E kuptoj, dhe kjo sepse ka vetëm një vit që ka filluar terapi dhe disa muaj që ka filluar shkollën. Nëse Eliana do e fillonte shkollën që në fillim, që në moshën 6 vjeç, 7 vjeç, normalisht do dinte shumë më shumë se kaq. Eliana nuk është pjesë e një rrethi shoqëror, sepse nuk ka shkuar në shkollë, nuk ka shkuar asnjëherë në kopësht. Dhe duam që kjo gjë të mos bëhet më. Duam që të gjithë të arrijnë të kuptojnë që këta fëmijë mund të shkojnë në shkollë, këta fëmijë mund të kenë shoqëri dhe këta fëmijë mund të jenë pjesë e gjithë shoqërisë, mund të jetë pjesë e profesioneve të ndryshme. Përfshirë këtu artin, mund të jetë aktiviteti fizik ose çdo lloj gjëje tjetër. Ndërhyrja që në moshë të hershme është shumë e rëndësishme për të parë progresin dhe ecurinë e këtyre fëmijëve. Nëse ne nuk do të gjojësojmë si shoqëri për autizmin në vetvete, çfarë është për simptomat e para të autizmit dhe për çfarë realisht ka nevojë këta fëmijë, atëherë gjithmonë do të shkojmë duke u eliminuar të drejtën e të qenit në shkollë, të drejtën e të qenit në një shoqëri të caktuar apo të drejtën e marrjes së terapisë për cilën ata kanë shumë nevojë.